Po, këtu gjendemi në Malsinë e Madhe, rrethin e Shkodrës, dhe këtu njerëzit bashkohen nga viti 2004 dhe në vazhdim, me qenë se dhe për para thotë se kanë ardhur këtu, në një vend shtekimi për të ndëruar shenjtin e shënuar, si që është zakon të shqiptarët, që është shenjti më i popularizuar, por në njëtën kohë kanë ardhur me një njët tjetër për të respektuar këtë abasit e vjetër, cila ka një lavdi të madhe historike, sepse daton që nga Rënoja do të jenë nga shekulli 6 patjetër, sepse këtu kanë punuar benediktinit. Dhe di se benediktinë në Shqipëri janë të shekullit 6, qoftë ata në Shirq, qoftë ata në pjesën e Shqipërisë mesme dhe këtu. Kështu që ma vonë këto ndërtimet që tani shihen janë të shekullit 13 dhe në dokumentat të cili shenjtë dalin këtu dhe prezenca i peshqive këtu, i peshqive të Drishtit, sepse kjo i ka takuar si dyeqes Drishtit, dhe pastaj normalisht në vitet e mëvonshme kjo ka shkuar edhe me sapën disa momente, por kryesisht i ka takuar dhe kryedyeqes e Shkodrës. Kështu që në aspektin kishtar për ka pas një lëvizje administrative, pra nga një dyeqes në dyeqesën tjetër. Kjo abaci deli njoftën dhe me abacit e tjera, të cilat ka qenë të shumëta në mesjet, ku ka qenë të shquara si ndërtim romane gotik dhe si vatra ku është kultivuar shqitnia, pra jeta shpirtnore e murgjive këtu dhe jeta, po themi, edhe intelektualve të këtyre njerëzve të cilët me përkushtim të madhë kanë punuar me moton e cila ka qenë përhapur dhe në të rërë vëpërën e puno, lutu dhe puno, orat labora. Shqitnore, ose këj vend, po themi, abaci, e cila tashma mund të alur rolin një shqitnore, normalisht në kohën e komunizmit ka qenë e heshtun, dhe kështu e rrëthume me tela dhe ka qenë shpallë monument kulture, parësujet e vlerës që ka në historinë, sepse pa tjetër mund të thua që është e ka një histori 1400 veqare, apo nëse mendojmë se është rindërtue në shekullin e 13 atëherë, normalisht se është asë periudhe. Kështu që është ndëruar si monumenti cili ka vlerë të madhe kombëtare, për arsye se këtu ky vend është përballuar ose ka qenë qendra që ka përballuar dhe pushtimet e ndryshme, qoftë ato në kohën e mbretit Dushan, pra shekulli i 15, qoftë edhe 14-15, qoftë edhe të pushtime osmane, të cilat faktikisht u përqendruan në këtë vend pas rrëmjes së Drishtit definitivisht në vitin 1478, dhe pastaj pushtimi që u bë i shumë viteve që ndodhi pas rrëmjes së Shkodrës në vitin 1479. Që kur kanë filluar besimtarët që ta frekuentojnë këtë vend? Besimtarët faktikisht pas lirimit të fesë kanë ardhur duke shtektuar në këtë vend, sepse kanë pas një respekt edhe para kohës së komunizmit për këto rënoja, duke njohur dhe historinë dhe duke lidhur gjithherë edhe me mrekullitë e shenjtë shënuara, i cili me siguri ai është gjithkohon në çdo vend kudo që njerëzit bashkohen dhe i lutën Zotit, është edhe shënuar. Dhe kështu që pastaj zyrtarisht ka filluar të nderojnë të martet e Shtanovit nga viti 2004 dhe në vazhdim. Dhe të njëjtin kohë, 2012-ën është restauruar dhe kjo godinë mrapa, ose mund tjetë kompanjel, ose mund tjetë ndonjë fortesë në gjajshme kompanjelit, dhe është pothuajse restauruar tërësisht nga familitari i kësaj dyeqeses bashku me kryepeshin e Shkodrës, sepse ka qenë i rënuar krejtësisht, i mbuluar me dhe gjatë kohës së komunizmit dhe pastaj pas fillimit të ardhjes së besimtarëve nga Malësia e Madhe dhe rrethinat e Shkodrës, ka filluar të gjallënohet ky vend dhe të rikthehet ajo kujtesa e një kohë të lavdishme që kishte kjo abaci benediktine. Thank you.
Thank you.